një nga njëjarët më të mdhaja, e cila ndryshe konsiderohet njëjarja e njëjarjeve, dhe fillesa e fillesave në historinë islame dhe në gjurëmët e islamit në tokë është njëjarja e hijretit. Kësa njëjarja i është qasë Allah më nushëm në mënyrë të drejtë për drejt në Kur'an, për të vendosë si piket orientuse për shumë vlera, pa cilat muslimani si individ si shoqëri, nuk do kishte kuptim dhe pa cilat pretendimi se muslimani i beson kësa të vërtet madhore me cilën nga ka ka ndërru Allah u manushëm, ky pretendim do të ishte një demagogji shumë e madhe. Të besosh në Zotë dhe tjesh pjesë e kësa feje dhe pjesë e pasusëve të Muhammedit Alehi Salatu Ves është një ndërë dhe privilegj shumë i madhë. Inë në kele atë ehdime në ahbëbë të, të walakin në Allah i ehdime i jeshaë. Ti nuk udhzon atë që don ti o jo, Muhammed, po Allah më ndihmosh të udhzon atë që do vet. Wa qala alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an Ditën e Kiametit kur besimtarët hyn në xhennet do të thonë falënderimi i takon Allahut, i cili ne na drejtoi, na drejtoi ne për të kjo mirësi kaq e madhe. Dhe kur s'do a kishim, s'do a kishim arrit me mundi dhe përpjekjen tonë, nëse s'do ta kishte drejtu Zoti kur nuk do të kishim arrit me kapacitetin tonë, nësa Allah ma nushim, zdo të në kishte dhanë shenjë dhe sinjale, dhe zdo të në kishte uzu, zdo të kishte bëse bebe, fa që dhe të dhe dhejot dhe me në uzu, Allah ma nushim, të kjo drit ka që madhe dhe të kjo mirësi shumë e madhe. Mirë po, kjo privilegjë shumë i madhe, dhe sa me i madhe tjetë privilegjin fe, a më me i madhe është edhe kërkesa për shfarë, për të qëndru me fe në Allah ma Sepse, një nga testu e si të kryesorë, një nga provu e si të kryesorë, ma dhe një nga sprovu e si dhe kalit si kryesor, të kryesorë, të kësaj përkatsie dhe të këti pretendimi se i përkasin kësaj feje, është ga dishmëria me qëndru me të, apo ga dishmëria për qëndru me të, atëherë kur kure kërkon interesi madhori fesi, cilin vetë vete, është interes madhori gjithë njërzisë, se feja allot më nduqë nuk përfiton asë i nga kontributi jonë, apo solidariteti jonë, apo qëndrimi jonë në të. E këtu e këtë i gjëti, i gjëti në vetë vete, është një piket shumë e madhe, për këto vjetë madhore të cilat i vërtetoi, të cilat i vërtetoi i gjëti, por një kohësisht, Të vlera madhore, ngjelen të mishërume me hijgjretin dhe në ditën e kiametit, për të të besimtarve. Për të të besimtarve. Që kjo përkacije juja ndaj fesa, lotë, ma nuqëm, që ta meritoni ashtu si që duhet, duhet me qëndru me të dhere në fund. Dhe vetë me amënyr për tregu se ju në fe keni kuptu një nga dimensionet kryesore të islamit, që është të qënërit më shirë për gjithë botrat, dhe për më smeqen egoist, është ga dishmëria për të sakrifiku për fe në allot manushë, më nushë më atërës kër e kërkon interesi i saj, do me thamë interesi i gjithë njërzimit. Pra ndaj dhe hijreti i vlezit dhe motra nuk ishte një arratisje për e pikamberit a.s. Nga një aktualiteti dhimshëm si qishtë aktualiteti i mekës. Pra për kamberin a lesa duve, selam e torturuan mekësit, e kesh trajtuan mekësit, e lënduan rand mekësit, por jo se Muhammed ishte besimtar, kujdes, jo, nuk e kesh trajtuan për kamberin a lesa duve, selam se ishte besimtar si individ, për kundë razia ta i tharë, nëse ti do më adhuru zotin tanë, dhe ti apin besën edhe adhuru e zotin. Rinë shpinë e filanit, në nëmbrojtje në ati dhe kaqë, asë kërkush s'ka me të cënu. Mi pa ata e dhunu, pe asem dhe e kesh trajtun, se pe kam beri alisa duhe selam kërkon të teren me përhap këtë të vërtet, madhore, këtë dritë që ja kështë të zbrit alohë për manushëm, me i prezentu njerëzin më alohën e manushëm dhe të vërtetën e ti dhe realitetën e dynjazë realitetin e akiretit. Të barë ke lëdhin në zëllë furkana ala abdihi li e kune li lë alemin e në dhira. I lartë madhnuar është Allah o madhnushëm, i cili, ja ka zbrit robit të ti, pra Muhammed a.s. furkanin, dhe me tanë Kur'anin, atë që e ndanë të vërtetën nga e pavërteta, të drejtën nga e shtremta, të mirën nga e keqa, ersinën nga drita. Pra këtë Kur'an, pse ja ka zbrit? Li e kune li lë alemin e në dhira. për gjithë botën paralemrusë, Pa e për qëfar? Indi në dhiru le kumbejnë e dhe adhebin e lim. Unë ka marë për t'ju para se duhet me u lidhë ma lori ma nushëm dhe duhet me besu, sepse pas vdekjes që farë ndodhë? Pas vdekjes ka një ndëshkim të dhimshëm, nëse robin me heshkon pa iman. Mi po këtë të vërtet, ku t'ja lam për gjithësi, alo ma e përhap në njërzin, ja lam Muhammedet a.s. Dhe pra ne pe kambejë s.s. Kërkon një teren, me kultivu atë lej brezi i cili do të të mbartë në bisubët e veta, këtë dritë dhe këtë mision, edhe do të apërhapët e më faqet dheut, sepse, o gjemat, kjo dritë, lampa e kësaj drite, sa ma shumë rezaton, aqë ma shumë i lëndonë sytë që janë mësu të jetoj nërsin. Mi po problemi i këtyne syve që janë mësu me jetu nërsin, nuk është vetëm prajtë këtë të kësyt e tyne, por ata nuk duhen, që kjo dritë të ndryshojë edhe sytë të tjerëve. Edhe mendojnë se për shkak se aty në u dha sytë dhe të tjerë u dha sytë. Dhe pranej pe kamberit a.s. ju dash që të bëjë këto sakrifiske që të shumë madhe, që ishte që farë, hijgjret. Normalisht sot, ne nuk do ndalim i shumë në detajet e hijretit. Jo sepse thjesht është në gjari e ditur, sepse ne fatikish kemi nevoj më një të vazhdushme më na kujtu dikush, në gjari dhe detajet e hijretit. sepse në shdo detaj prej e detajet e të hijgjetit, ka ma dhe ka kuptim dhe ka vlerë, ka vlerë shumë madhe. Por të ndalim i rath pak kuptimi hijretit. hijgjet shdo të thot, e shpetin gjusor me emigru prej një vend një vend tjeder. Fatikisht, hijret me kuptimin thelpsor të ti shdo të thot, Hijret do të thot me braktis gjithë shka për atër të zotit. Kjo është hijgjet. Dhe këtë kuptime të rubzun pe gamberi me sahabët e ti, lanë gjithë shka. Gjithë shka. E lanë për fene a lotë mannushëm, për fene zotë gjithësis, lanë vatanin e tyne, lanë pasurit e tyne, lanë shpit e tyne, lanë të ardhëmën e tyre materiale për hatët a lotë mannushëm, për hitë fese zotë gjithësis. Për çku në një vendë, ku do kultivohesh ajo fidanishtja që kemi thënë para do vitesh bashk, ajo fidanishtja e cila do të përhapte këtë mirësi të Allahut mandushëm tok. Mi po me ka nuk ishte vendi i dur. Pra shkëmbor në gjeografi, Zot na fal shkëmbor edhe në zemra në atko. Zemrat e njerëzve ishin shkëm. Medina si ishin më të butë. Dhe pejgamberi kërkote për këtë tokë të butë në rath parë në zemrat e njerëzve, për ta mbjellë këtë fidanisht dhe për ta kultivu, pra ne ju dish për kamelës e të sejmë qatë bëj, ta lejë komplet vatanën e ti, me gjithë me shka, me gjithë shka, e la për kamelës e të sejmë. Dhe trasmetohet për sohejë bër rumin, kër u bëgatë me bëj hijret, i dolen me kasit për para dhe i thangë, ti për bënë hijret, Ndërko që ishe i huj dhe ne të dham vatan, të bëjmë edhe pjesë familjes tonë, sepse u martove dhe u shtove të këne. Dhe pas ju bërë pasanik dhe trektarë shumë i mathë, ta shi do me në këtu i shpinën, po pse tha po u alash trektin tim e dhe malin tim, po është fjarë për miliona. Do me lejoni që të bëjt gjretë, i këtha. Ku shkoj ke pekamberi a.s. I tha pekamberi s.s. Lë qadra bi halbe, o ja suheb, lë qadra bi halbe. Trektia jo të suheb � Fatikisht e kishte hum, Po kështë bë të bëtë rektima Allah në mënushë me Zotë dhe se këtu del pytja e parë, që është element të lëpsori i hidretit. Qëka i bëtë në këto shokë pegambet, alesa, të sëramë dhe kjo është një pytë që nësi breza, dhe shdo brezë duhet të jashtoj, jashtoj vetës dhe ashtroj vetë drejnë të bë një ametit. Qëka i bëri me i fja këto sahabe, këto shokë pegambet, sa që në mekë, që kishin jetu për këtë gjatë për 13 vetë në presion, që të gjenë ka shforës të madhe, ka shforës madhe, por të lanë shpite të tyne, vatanin e tyne, pasurit e tyne, të e tyne, dhe me ikë me pekambejën Ali Sadusam dhe me bëhi gjëret. Nga e morën këtë forcë. Kjo të regonë se pekambejën Ali Sadusam në mekë, kishtë e fillu të kultivoj një brezë dveçantë të gjëmatë. Dhe faktikisht, ngritja e popujve në islam, ngritja e popujve, po edhe në civilizimet e tjera, ka arë gjithmon nga këto këtole brezash, që jënë eduku me këtë lëjtë devocioni dhe këtë lëjtë përkushtimi. Mi po për përkushtimi sahabët për kambesë sallallahu alaihi sallam, i cili i bëri që tjenë model në të gjitha dimensionet e tyne, dhe në ditë në kiametit, ishte se kultivimi i tyne kishtë anë nga qëfar, nga lidit me Zotin. Pra nëjë tema kryesore ku ishte përqëndru për kambesë sallallahu alaihi sallam në mekë, për 13 vjetë me radhë kush ishte, prezantimi i këti brezi me dëvërtetat madhore, ma Allah në madhushëm cilësit dhe atributet e ti, me dëvërtetën e Kur'anit, fjale e Zotit dhe drita e ti dhe argumentat e vërtetësit ti, me natyren e dynjas, sa e pavlefshme është dynjaja krasu me atër që kanë apret të ka Allah në madhushëm, dhe se dënjaja vetë vetë e mervler kur vijet në shërbim të kujtë, të këtyn e dëvërtetave madhore, Mi pa burimi, burimi i sforës së tiru, kush ishte njohja e Zotit, e kishin njohë Zotin mirë o xhamat. E kishin njohë mirë Allahun e mandhushëm Zotin e gjithësisë. Prandaj dhe Allahu mandhushëm thot në Kur'an: "Wa bilillah, wali se ma alakum la tunfiquna fi sabilillah, walillahi mirathu as-samawati wal-ard." Po si ka mundsi që ju druheni me dhën në rrugt të Zotit? Druheni me dhën me shpenzuar rrugt të Zotit, ndërkohë që Allahu mandhushëm i përket çfarë? pushteti i qeve dhe i tokës, dhe Allahu manushim është trashgjimtari i vërtet dhe absolut i qeve dhe i tokës. Do me thanë, Allahu manushim ka ndorë qitë dhe tokën. Ti pas ke frikë me dhanë diqka për atër të dhe me sakrifiku diqka për atër të zotit, ndërko që po ta ndërtojsh mardhanja në tanë me atë, pra me Allahu në manushim, a e ka ndorë qitë dhe i tokë dhe kompensimin, e ka shumë të kolajt, se këta sahabe, këj brezë kishtë e kuptu që farë gjëmatë. Inë në ma amruhu i dha rada shenën një kule lë u kun fejkun. Që është e e zotët, kur do me e bodi diçka e thot bëju dhe, dhe bëhet. Para do javësh kemi forë disi gjatë për faktin se ne 17 herë në ditë dhe të rimisht themi Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Falenderimi takon Allahot Zotit të gjithë, botër. Vete, Allah, manushme, do të thotë ti thush vetë 17 ditë Allahu më ndihmë alhamdulillah rabbil alamin. Falënderimi takon Allahu Zoti i gjithë botës. Domethënë që gjithë gjithçka Zoti e ka ndor. Edhe farat në zgabrat e tokës edhe ato Zoti i ka ndor dhe ato nuk bin përveç se me lejen e Zotit. Dhe as i gjën në dynja nuk lëviz dhe nuk mund të zhvillojë asnjë lloj dinamike përveç se me urdhën e Zotit dhe lejen e Tij. Domethënë ajo është krijuesi, po ajo është mbikëqyrësi dhe ajo është menaxhuesi. Pra ne Allah më nushin me fuqin e ti qa bon Njëshin e shumë zonë me 7 Me 7 me 7 qind E ledhin ju në fikun e mua lehum fi se bilila Ata që pasurit e tyre i shpëzën rrugë zotit Ke me thëli habbe Si puna një fare E betet se ba asen e 7 kalli Fi kulli më sumbull e tim jetu habbe Në zdo kalli ka kanë qi kokra Shumë zonë me 7, 7 Wallahu ju dhajfu li me njësha dhe Allahu më nushim ja shumë fishon këtë dojë. Pse? Wallahu wa se unë alim. Sepse Allahu më është i gjërë pa fundë dhe është i dishë. Në këtë lejforme e kishin mësu sahabët e pikamberit, zotën i gjithësiz dhe e kishin njoftë Allahu në më nushë. që të kjo pikë ata s'kishin asë një lëjkë, si me thanë dëshimi. Do me thanë kur bëjë është e fjalë që duhet me e bëjë diqka për zotit, një sakrificës për atër të, për të, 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 sepse e dini se për kë e bëjnë. Dhe e dini shumë mirë se me për kë me i fjalë kush është ai për hir cilit ato po e bëjnë atë sakrific dhe me kë kanë të bëjnë. Kur të vjet dikush ta kërkon një borxh, do është njëri që jenë në besnik, me një herë e jep. Pse? Nuk humb të kaj. Po të kallohu më mësh. Kjo bindja jote për filanin që s'hum, nga vjen e ke njoft. E ke provu. Ha, kemi si gjatë me të. Nuk të ka shgënyu në herë. <laughs> pa, pa, Allah, më nëshëm. Po, Zotë Gjësis, kështu e kishë njoftë Allah në sahabet e pegamberi sëllam. Me këtë metod, i manore, i kishë të eduku pegamberi a.s. sahabet e ti. Pra në thotë Allah, më nëshëm, wa ma lekum la të fiku në fi se bilillah, që keni që jeni të drojë të urë për dhanë rukë Zotit. Ndërko që keni të boni me ka, me Allah në i cilë është trashgjimtari i qeve dhe i tokës. Thotë pas e Allah dhe këto do të në pak minuta për ta përmbyll. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatil. Nuk janë një lloj. Nuk janë një lloj. Ata që shpenzuan për fenë Zotit dhe luftuan për rrugën e rrugën tij dhe sakrifikuan për hatër të tij para të çlirimit të Mekës, me ata që dhan rrugën e Zotit dhe luftuan në rrugën e tij pas çlirimit të Mekës. Wa kullu wa'ad Allahu al-husna. Dhe gjithë vë Allahu manush u premtoj me fjalë shp shp shpërblim. Të gjithëve u premtoj shpërblim. Wallahu bima ta'malun ta amelu në khabir, dhe Allahu manush me di shumë se çka punoni. Çdo kujt do japi sa atë hakun e vet. Tash këtu është pyetja e xhamat, pse nuk janë një lloj në shpërblim? Dhe në vlerësim dhe në pozitë të kalohë më nëshëm. Ata që investuun para qëtërimit me kësë dhe luftuun para qëtërimit me kësë me pingambejnë në alisatë me ata që dhanë rukëzote dhe luftuun me pingambejnë pasi u qëtëriru me për të në thanë atyne, edhe ne, edhe atyne që të vim pas ne, dërën të një kametit, lumi a i lumi, që investonë dhe sakrifikonë për të mirën, sa është akoma foshnje, sa është akoma në filimet e veta, sa ka nevoj me e martë mirën për dëre, sa ka nevoj me vnu për këtë ato tullat e themeleve, lumi a i lumi që kontribonë për zhvillimin e hajrit në tokë dhe për përhapjen e të mirës dhe të vërtetë sa është në filimet e veta. U thot sahabeve, Kurani, ju që luftut me pikambesësën, dhe sakrifikut para që lirimit mekës, keni luftu dhe keni sakrifiku në fazën ma decizive, ma jetike të islamit në tokë. Fazën ma decizive të islamit në tokë, ju thot keni investu dhe keni luftu. Pse? sepse islami ishte në themelim e si për në faqit dheot. Dhe ata që investojnë për islami në fillimet e veta, dhe kjo ajet kuranor shërben për gjitha aktualitetet, që i njësojnë aktualitetit mekes. ati ti aktualiteti ku sakrifikoj dhe investoj pe gamberi a.s. Ky a jetë është i përjetë që më dhe vazhdimisht përseritet, sepse edhe historia përseritet me zhvillimet e sajë dhe ligjet hynore në faqet dhe jo janë njëta. Pra në thotë kjo ajet kranor, lumë të ata të cilët investojnë për fene zotit dhe sakrifikojnë për të dhe i apin dorën fej salot manushëm, sa është farë në filesat e veta. Atëherës ku ka nevojë ma teber, sepse, kur feja e zotit fillon të tokë duku zhvillu dhe është ngrinë kam të veta dhe islami ka fillu të dominoj, Po gjithë kam për të ardhë, me i fjallë kam për të në shfarë edhe ne du me kontribu. Pse o gjemat, ku ndryshon? Ndryshon shumë. Sepsa ata që investojnë në filim, ata investojnë qëfar, duku unis nga qëfar, jo nga jo që ka shofin. E, tash më ngrit, hajde po, kjo ndërtesa u bo, u bo kjo ndërtesa. Edhe unë dojmë në një panorama ti. Ok, pasaj, ok, shumë mirë. Kjo ndërtesa u bo, edhe unë me i fjallat dojmë bil një pema ti. Ata që investojnë në filim nuk e shovin në dërtesën fare me sy, nuk ashtë kërkun. Ama ajo që ka i bënd të investojnë në fene zotit, ta më shtesi dhe të sakrifikojnë për ta, për të ngrit islamin faqet dheo që tjetë fana në ndryqus, ata nisin nga imani që kanë zemër, që ju boron me i fja nga bindja që kanë në lonë më nushëm, bindje cila vjen nga njohja e plot në zotë gjësis. Ata nuk kanë kërkun, nuk shovin ashtë i gjëdo. Pyte a shka i bëna të sakrifikojnë Sepse janë të bindur se Allah manushim ka me mështet këtë hajrë Këtë djerë që je për të fejnë Allah të manushim Allah manushim ka me ujt Dhe ka për të bëjnë një rap shumë të matë me fja në cilën do të Futen për që ju hi në ti gjithë njërzia dhe në ti Me këtë fry murit brezi që edukoj pekamberi ale i sëtë dhe se Edhe islami këtu ke ne realisht është në fas Pra ne të cilët japin dorën në këto filesa Do vje islamin në këtë vatanë, do ngrije si një rap shumë i madh, vale, eh, e do thonë edhe ti, valla, edhe unë duam, ha, duam e varti çka këtu sepse unë duam të kontribuoj. Muhabeti kush investon për Islamin fillesa te veta. Na thot Allahu manu shu me ju hajer fi sabilillah yajid fil ard muragaman kathiran wa sa'a. Na thot Allahu manu shu pra, pati për aty në që ë, eh, bën hijret nga Mekka. Po than, po pejgamberi zot ne skemi as i gjë me vete. Edhe çka mjetet që kemi ato pa kushime, do na mbarojnë gjatë rrugës. Allahu manu shu qetsoj. Do tha çfar? Dhe ata Ha? që bëjnë investim për hatër të zotit, me me kohën e tyre me jetën, sakrifikojnë, bëjnë hijret, në to kam përgjith shumë begati, edhe shumë bëllëk. Me thane, do me thamë, të hijgjë do me bëjnë hijret për hatër të zotit, do me sakrifiku për hatër të zotit, mos ki frikë frik për dheba të ujë, mos ki frikë se kush do me prejtë atje, qa do me bëjnë. A është një sakrifis për atë Allah të manushëm, shtetë ju Zotit. Se Allah të manushëm ka ndorë kë, që edhe toka dhe ta kryon aty për aty, aty atë nevojnë në tante, me hëllë i përgjigjet. Edhe me dërtet, pati për shokve pegamberi që unisën nga mega, pasi gjë ndorë. U bënë medinë dine trektartë më të ndhej, biznesmet më të ndhej, punëtorët më të ndhej. Këshu u bëhe edhe Musabim në Umeri. Ja kompensoj Allah më nushmë aty për aty. Se kështë në tukë mardënjë me zotën e gjithësisë, me Allah më nushmë. Pas e dhëtë, po mirë, o Allah më nushmë. Ata që unisën me bëhi gjretë, edhe vdi që në ndodhi me ta? Ata nuk arritën me shkunë me dine, thotë Allah Wa me jakhruj min bejti hi muhajrin ila Allahi wa Rasuli. Pra pati një rast që kjoj, që doli nga meka dhe vdicin rrug një rast, Allah u manu që përjetëson kuran. Dhe që thot, ata që doli nga shpia, kush del nga shpia, për të bëhë hijret në rrug të zotit, pas e ka vdekja në rrug, fa ka duha ka e gjuhu alë Allah, shpërblimi i ti, ke zotit e shkryt, mëre. Po ti zbëna si punë, fo thundi pes hapa hece, ke të bëshme zotit në gjemat, ke të bëshme Allah u manu e ku shë ndërton më me Zotin, ka ka shkryu, ka maru. A nuk e bënë Allah më i thot, dhe i thotë bëjo dhe bëjo? E ke nda me Zotin, e ka nda Zotin me ty. Problemi është gjithmonë ke nejo gjematë. Dere në momenti që e ndajmë me Zotin, në momenti që e ndajmë me Zotin dhe Zotin e ka me ty. E ka ndajmë, Allah më nushë. Pse? Po nuk e kufizon gjë, Allah më nushë. Unë du me dalë rrugë Zotit, po koha, po gruja, po fmija të rëmra. E leke Zotit, është Allah, më nushë me që i konfeson gjë dhe i mënë, ja, në regullë. Ju në gjëra në rrigo se nuk e kufizon asë i gjë, zotin e, faka do, ka e gjë uvalë Allah. Pra, zotin gjësis nuk e kufizon asë i gjë. Shpërblimi i ti u registru ke zotin. Maroj. Ua kjanë Allahu gafurë rahim dhe Allahu më ndushën shfalis dhe, më shirues për në përmbyllje, shkoj pe kambeja, alesat o selam, dhe nuk u ba në dejti 17 dit, apo 13 dit, apo 11 dit, s'ka rënsi, dhe ati e një gjami që u qytë me zhjitu takua pra xhamia e devotshmërisë, u ngrit mbi mbi të e devotshmërisë. Një detaj që të bën përshtypje në këtë ngjarje ishte se kur shkoi pejgamberi sa në Medinë. Toka ku falesh kishin filluar sahabët u fal, pra ata që kishin bërë hijret më parë. Ishte vend ku thaheshin hurmat e Medinës dhe kjo tokë ishte dy jetim edhe për Benin e Xharit. Tha pejgamberi alayhis a e keni problem tha ta ndërtojmë xhamin këtu. Po i tha në e japim dhuratë. Tha për kamerë, jo. Hmm. Jo, do t'a blem. Po ne kemi dëshirë me edhe në dhurat, do t'a blem. E blem u për kamerë, vendin e gjamizë, unë dërtu gjamia. Cili ishte mesajin, fëtë fëtë dhe ata ishi besimtar. Por të tha njërzis dhe renditën e kiametit, për ka shumë mesajë këtë njërë që islami nuk ngelet borxha as kërkuit dhe islami nuk duhet ngelet borxha as kërkush. E para. E dyta gjë, që në ato momente të para, që shteti islam ishte në fillesa të veta, edhe duke pas pra sui se gjamia ishte qfar, ishte shtylla kryesore e shtetit islam, që në ato fillesa për kanë besa se mobilizojë muslimatë dhe tha, të e bëjmë vetë, gjitha të e bëjmë vetë, si a kemi nevojë në asë kërkujtë, gjitha të të e bëjmë vetë, edhe këshu u themelu, shteti islam me gjithë elementet i përbërës, me originalitet dhe autenticitet dhe pavarësi. E kush ishi këta që e bën këtë gjë? Ata që i kishte eduku për nga mesë sësem ku, dhe që ditë gjëmat ishte sa ata që e bëngë të sakrifisë shumë madhe. Këtë hijgjrete, këto kontribute, nuk ishin eduku në Ishin eduku ku? Tre vjetë në embargon e Beni Hashim, shabë Beni Hashim. Ishte një lugin e madhe atje, tre vjetë me ka si bon ti bën embargo për nga mesë të dhe fisit ti, tre vjetë, në shkretir, atje edukoj për nga atje Për procedin me sa që, edukimi me Zotin, edukimi me Allah e manushën me Zotin gjithësis, nuk më varet nga more dhe nga qatia, o gjëman. Pasaj ata që edukun, me atë frim që përmenda pak më sipërt, ndërtu edhe moret edhe qatijat. Mi po ndodhi i problem shumë i madhë me kalimin e kohës në historinë islame, se edhe pse u ndërtu shumë gjamija, me moret shumë të larta, me kupola shumë të larta, a i brejtë që edukoj për kambeja, a.s. nuk e eduku Nuk e eduku Për të në thamë për kambeja, a.s. se, ajo që edukon zemët është lidhja me zonë gjithësis. është me nëhegji Muhammed Mustafa, a.s. dhe metoda e, dhe metoda e ti, këto sahabe, ishin eduku ku, Dar Erkam ibn e Bil, Erkam, në shpinën er e Erkamit ibn ibn Bil, Erkam. Pejgamberi sa se ditën për hapë shtet, do a? Pra punonte, tregti, bari, ftonte rrugën e Zotit. Ndar shkonin ku? Ke shtëpia Sabait, ke shtëpia Hasanit, ke shtëpia Hysenit, ke shtëpia Kaplanit, ke shtëpia Ati më lidhesh në për çfar? Për të mësuar fenë Allahut më mëshën Zotit gjithësisë. Dhe të vjen ndërmend në kohën e komunizmit, kohën e komunizmit. Edhe në Shqipëri. Jo vetëm po veçra ishtë në vendet e kaukazit, ulemate dhe o kishin hap zgavra në tokë, tunele, edhe ati e shkoni fmitë e muslimanve, njëni masit dhe ati në tunet, edhe ati e bëheshin hafizlarë, bëheshin hafizlarë, pësoni libri në Allah të, të manushëm, për ti thamë dynjas, se feja Allah të manushëm që ndronë bëj shdo lojtë dynjaje, dhe se lidhjet më Allah të manushëm triumfojnë bëj gjithë shkaë, edhe nuk ka vështirësi në faqet dheu që mund të ndali muslimanin. misionarin rrugë zotit në momenti që zemra e ti dhe mendja e ti është e lidhë me malonë më nushmë. A e ndërtoj për e kambesë a sejmë ndërtoj? Sepse është element përbërës, bërës për shtetin islam. Mi po kur që ndronë veç në ato muze që i kam bërë dashi. Ajo është që avin gjamia për e kambesë me mure për qërpishi, me, me pita, pra tulla balte, dhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam transmetohet se u përly i gjithit duke mbajt tulla balte. Dhe gjysëm çati e gjysmë, jo çati e plot, gjysëm çati e e mbulu me me qëfar, me palma, me gjithë e palmash, u eduku brezi i sahabeve, të cilët me gjithmen që ditën Persinë edhe Bizanti që kur vinin me dhe edhe shikonin qëfar, shikonin si ka mundësi shpi prej qërpici, edhe e njëta shpi, si e fshatarit thjesht, apo qytetarit thjesht, edhe të parit vendit, Me gjitha të, arritën që në pak vite në nësundimin e islamit futët edhe Persia edhe Bizanti. Qëka e borjo gjematë? Kjo lidhe e fuqishme që ishte kultivu me sahabëve dhe allotë manushëm nga mësusi i mësusi dhe Muhammed Mustafa a.s. Pra e për në ajo që ka në të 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 është të mësojmë këtë metodë hynore që e ka konkretizu Allah Mënushke Muhammed Mustafa Alisa të O gjemat, ne sot në jetojmë në i kohë ku dynjaja ka dinamikat të qëdiqme dhe shumë intensive. Shumë intensive. Mi po jetojmë në i kohë që falë, shumë të madhe. Liri shumë e madhe, realisht po jetojmë në kohën e që farë. E gjenetit të liris, si njërzi, është liri shumë e madhe. Aman kraun tjeder, në këtë njerëzi po jeton, ose kjo njerëzi me këtë lejtë sistemi ka dinamik, po jeton një komunizm a tjetër, po në kraun tjetër. Komunizmi që ne kalum, ishte a i sistemi ati që ta merte lirin me forcë, kurse këtë komunizmin cilin ne jetojmë, kjo lejtë dynjaje me dinamikat e saj, është komunizm që ta zhvat lirin dhe vëmendin nga zoti, pa e pasmenin me gaflet. Edhe unë her pasere ndalim të ka jeti kruanor, ku thotë Allah, më nushëm, Dhe ja realisht e kanë frikën këtë ajeti. Wa la takunu kal ladhina utul kitaba min qabl. Fa tal alehim al amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Dhe mos jini si puna atyre të cilëve, pra popull më pas, benu Israelit, Që u dha Allahu më shumë librin, u dha, e vërtetë. E vërtetë, Kurani është e vërtetë ajo. E vërtetë me cilën na ka dhëruar Allahu më Fa tale alehim ul emed, për shkak se ka li kohë gjatë, vu këthyn mardhanja me Kurani me libri zonë monotoni. Po libri zonë, Kurani, hajtë tale zemër pas e mëjmë se vapë. ndërkohë që këtë Kurani, Allah ma nëshe ka zbi për qenë sistem të okë. Për qenë sistem. Dhe nuk ka sistem dë që mund zëvëndsoj këtë ka trahur të madhe që ka bën njeri u modern dhe postmodern. Edhe realisht për këtë loj sistemi, sot ka nevoj njerëzia më te përse kur do tjetër. Ja lirin e kemi, pyt sa i mingjende dhe sa sakrifikoj ashtu si sakrifikoj pe gamberi me shokët e ti, për të punu, për të angrikë këtë sistem faqet dheut, për të ashtu një herë për gjithmonë këtë njerëzi nga vujtjet e saj. Fëtale ale imul e med, Kale koj gjatë, u këthin monotoni i mardhën me librin, fa kaset këllu bo zemrat e tyre u gurcu dhe u bëngur, u a këthiru minun fa sekun, dhe shumë për e tyre i këthin shpinën librin, thanë, është një librin ati, është një kuram, po, ne kemi punën tonë, duhet më angazhu me i me dynjanët e mërë. A na ka ndalë Allahu më ndush me angazhuar me dynjan, po dynja është pjesë e Islamit, një e pesë e Islamit është dynja. Po na thot Allahu më ndush, "Fela ta gurrannakum al-hayat ad-dunya, wa la yaghrannakum ja billahi al-gharur." Kujdes mos ju mashtroj Dhe nëpërmjet saj kujdes mos ju shejtani. Në tokë jeni për diçka tjetër. Jeni për qind më kam si te Zoti në tokë dhe adhuruesit e si ti, dhe gjithçka për dynja që ai jep Zoti me vonë në shërbim të kësaj. Dhe kjo është shumë e rëndësishme me e kuptu, edhe në, në hijen e ngjarjes الصحابة في محمد عليه الصلاة والسلام